Përshëndetit e gjithve dhe mirë se erdhët në një video të re. Unë jam Mirgjina, nëse nuk më keni parë më parë. Edhe siç duket nga emri, jeni në kanalin tim. Sot do kemi një vlog të ri. Siç më shikoni, jam bërë gati, jemi zgjuar herët, jemi zgjuar që në orën 7. Unë çova 7:30 në krevat, se nuk çohesha dot më herët. Edhe jam bërë gati sepse do ikim, kemi punë tek ambasada. Edhe pastaj do shërlotemi në përlot, nuk e di se ku do vëm, ç'a do bëjmë saktësisht. Ka veshur këtë golfin, që është nga Milano, e ka marrë tek bashkëpunimi me ta. Ka vendosur këtë varsen, që ma ka bërë dhurat mami Albanit. Dhe gjithashtu ka veshur këtë pantallonat, që nëse e keni parë tek vlogu i kaluar ose një vlog më përpara, o tregova që dhe këto mi dha mami Albanit. Do me thënë ka veshur pantallonat e vjerës, edhe shikoni pak se si më rrin mua, edhe mendoni se si e ka dhe vjera ime trupin që na bëjnë të njëjtat pantallona. Thank you. Edhe do ta vesh bashk me xhaketën. Ta kem kostumin tamam. O drit, ky po shikon mamin këtu, ja. O dhe sëri. Do më japësh mamin pak këpucët. Edhe xhaketa. Vajti do më japi këpucët. Mund ta mbërthej, por unë për më lirshëm do ta mbaj domethënë të hapur kështu. Sipër do vesh pallto. Dhe më mamit, faleminderit, po më ndihmojnë të dy djemë të mi. Ky po më sjell këto që do t'i vesh sipër. Thank you. Do t'i vesh sipër, thash, do t'i vesh nga këmbët edhe këtë e kisha vatin që do t'a vesh sipër kështu. Edhe çantë, sigurisht që do marr çantën e mjelmës. Thank you. Çanta ime më e re nga mjelma, e cila ka vënë për të vendosur, kam bateritë e kamerës. Do vendos këtë kapsën që është goxha e madhe. Do vendos telefoni këtu dhe kam akoma hapsir për të vendosur edhe kamerën që të mos i mbajnë përduar edhe kështu. Në ma qik tjetër mamit lutem, këpucën tjetër do me apësh pak? Do me apësh këpucën tjetër mamit? Isha një qik skeptike për gjatësin e këtyre, po e di qa, kam parë shumë goca që i mbajnë kështu, më pëlqen për stili, kështu që vendosa t'i mbaj edhe unë në këtë gjatësi, të mos i hapë për t'i bërë më të gjata, se mendoj që janë okej. Kështu. Të me apësh i kjetërën? Nuk do. Da, një sekundë dhe ikëm. Kush ma merë vëmëndjen e vlogut mua? Lera dhe se është bërë me turp. Kjo është lukurin final. Ta shi iki me vrap se imi shumë. Sa po parkuam makinën, po e përdor kamerën pa të shkopin, se që ta merte kjo çanta më duhet të ndaja, edhe më duke të kërëm që ka afer, apo jam okej. Okay. Jemi veshur të dy me palto, edhe po mendoja t'i blia edhe një qunit, kam parë të ku shfa që ishte e palto, atë mbajt mund? Të River Island, për fëmijët. River Island, kështu që të? Se mbaj mund të shumë, duke të këshu qëtë. Kam parë tek një faqe një palto në këtë ngjyrë për Loganin dhe po mendoja t'ja me reshta kishim të tre njësoj. Me qenë se unë dhe Albani e preferojmë shumë edhe si ngjyrë edhe si model si stil këto paltot edhe i veshim shumë shpesh edhe ta ketë edhe lepurush i vogël ta veshti dhe aji kismet do me thënë është këtu. E suri gjumi prap. Sa hipi në makin, fjeti direkt, se normalisht mbrëm, pa Big Brotherin me mua deri në orën 12, që i bje në Shqipëri në orën 1 mbaroi Big Brotheri, edhe pasta Albanin e kështë zën gjumi më herët, ky vajtë të krevati, edhe përveç se i fliste ba, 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 nuk e di sa herë i fliste ba, e kapqet e qafa dhe a bënd të kshu, dhe kapte edhe puhtë të gishtin e vetë, o zoti mërë dhe ta kafshoja. Dhe fjeti vonë, duke qënë se fjeti vonë, sot neve e zgjuam herët, dhe për këtë arsye po fle, sa hipi në makinë fjeti, tani po fle pra, po kur të vëmë të këtë treni, aty do zgjohet edhe nuk e besoj që do flërë më.
I bëri krem Albanin në mëngjes. Nuk e hëngri, ja kemi marrë me vete. U lodha. I ka ta shi flasim më vonë. Service to Uxbridge. Kus zbritëm atë ditën që gata rrugë në Finchley me Finchley. Më fillim me tona. Finchley ishte zonë 2, kjo është zonë 4. This is a Piccadilly line service to Uxbridge. Erdhëm tek ambasada. Për një moment menduam se do ta humnim takimin, po jo, erdhëm fiks në kohë. Albania është futur është brenda. Unë u futa bashkë me Çunin, ishte shumë vap. Shikoni çfarë po bën këtu. Wow, i nxori të gjitha ato gjërat që i kam marrë me vete, i nxori këtu. U futa ishte shumë vap dhe dola po pres për jashta. Dhe këtu tani përveç se nxori gjërat, po përpiqet që të mbylli çantën, mos ta lër hapur përpara se të merret me gjërat që nxori. Ulu këtu, ulu këtu, ulu, ulu. I vura kapuçin. Se këtu po fryn çik erë. Nuk hajt ashtu ajo. Hajt banane? Tap, mama? Jo ashtu, tut. Po nuk hajt ashtu. Ta hap mami, prit. Hajt banane të goja? Do banane? Ha? Po po e hapa do të hash? Oh no, zbuloj të gjithë. Nuk hajt ashtu, asa jo. Tregoj çupave që të ka marrë mami me vete. Tregoj çupave të kamera. Logan? Tregoj çupave që të ka marrë mami me vete. Këtu. O, oh, bobo, ajo që është e hapu. Policia, Logan! Se ka mëndin tani të përgjë. Policia, po! Qa ka tjetër aty? Këto patetinat që i kemi të hapura. Ja hapa këtu, ja dhash pak më parë të hante. Vëri këto brënda. Futi brënda. Good boy. Futi brënda dhe ato. Ha çokoladin që këtë dora. I ka një kur qik veshët shtrëmbër. Do le t'ap, mama? Brazilia? Do të tregosh pak çupave çka ke veshur sot ora? Ktheu pak tej. Do thoni jo se nuk duket ai çka ka veshur. Po to tregoj vet, djali. Jo te çanta pra bobo. Ore lups, pse nuk hanësh pikaq ti?
Qa po thoje? Pse nuk ha kaq në shtëpi? U, me qëllafi kemi harruar atë gjën e karocës, e o që Albani e lau, edhe e harruam të ka jo dhoma e vogël që kemi, të ka jo depoja më sakt, ku është ngrofja, e lam atje nuk ja kemi vendosur. Ndërsa nga anë tjetër është e vënd. Do bëhe shpis me kujdes. Pip, pip. Me kujdes. Me kujdes, se të vjen të balli ajo. Oh, ngeci. Shi qa bën, ka stile që ti vjen të. Mami. Ha, shtë, bravo. Good boy. Jemi tek minus 5 dhe shikoni pak skemën e këtij ascensori. Hajde gje ku je ku do vesh. Po këtu ku jemi? Te minus 6. Jo, re të tërsosh kjo. Jemi te minus 6 këtu. Apo kjo është xhubli. Tani do marrim ascensorin me shkronjën D. Ja, hajde ne në Londër po deshet. Do marrim liftin D. Lifti B është atje, po D-ja ku është? Këtej. E mor Logan, e janë të thella këto punë. Lifti D, ja e pas kemi me shenja, qyqa, thash që mra, çanta. Edhe që nga bosh, kipo më habit. Ato tes që po këndon ti. Këtu jemi neve. Shiko kromashët e Londrës ku i lënë ato kënaqët. Pas kemi dhe minus 7 këtu. Të minus 7 ato vëmë po. Jemi 7 kate në në tokë njerës. Kështë i bje po. Që kemi zbritur 7 kate me ascensor, po janë e një 3-4 kate këtë tjerë këtu që duhet të zbresim. Imaginojni vetë se sa poshtë është treni. Kemi ikur nga ambasada, por nuk mbaruan punë, edhe tash Albani është me nerva, sepse nuk mbaroi dot punë për të arsye idiote. Nëjse, s'kemi që të bëjmë. Nuk e di se si do t'ja bëjmë për të ardhur pra, a do vim apo jo, sepse këtu është shumë e vështirë që të gjesh takim, për çfarë do lloj gjëje që ti duhet bësh, të rinovosh pasaportën e ku diun çfarë do lloj takimi të kesh, është shumë e vështirë për ta gjetur atë takim. Veç ata që kanë punë për këto ambasadat greke, ata më kuptojnë shumë mirë se çfarë duhet të them. Edhe normalisht të mërzitëm se Albani la punën. Sot takimin e kishte bërë që në shtator për të ardhur tani në janar. Do më thënë që atër e kishte rezervuar se ka ishke që është për takime. Nejse, iku këj muhabet, jemi tek zonja rotë, nuk e di e pata po jo, se ka njërës. Edhe, që është kjo skulptura se kësha parë? Edhe, bëm disa foto të lezeshme, të cilat ju do t'i shikoni sigurisht e kinstagramet tanë. Edhe, kështu. Do ikim për të pirë një kafe, shpresoj që të gjejmë ndonjë kafene të lezetshme. Do pim një kafe, pastaj nuk e di se çfarë do bëjmë. Shohim e bëjmë. Edhe çik çik po na del dielli, shuqyr zotit. Frym pak erë, po na del dielli edhe jep një tjetër ndjesë, një gjallëri komplet vendit. Ha, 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 ha
you. Logan, të bën komplimenti, të faleminderit. Po shikon atë gjën tani. Jemi të kjo ura, për të kaluar nga ana më tanë. Sa ndej ka kafene. Kështu si që mi ka bërë era flokët, nuk ka as një loj kërëri që të mi krej. Frynë shumë merë këtu dhe kjo i gjera më bezdis i ashtë sakonisht shumë. Më rrëf që i drejtova, se të më bë koka ka që. Hello. Hi there. Sapo erdhëm për të ngrënë tek vendi i preferuar i shqiptarëve, tek një që bën suflaqe greke. Jo shqiptar, po suflaqe greke i ka ngelur emrin. Pas ka muzikë, kështu që nuk i flas dot. Ta ham, të mbushi barkun, no? Po. Bërtasë ka muzikë, pse vërtet zot. Po bërtasë? Sapo mora vesh që këtu pas ka Golden Eagle. Tani po që do më shijoj suflaqa më shumë. Tani, nuk e diu në qofë se hanit dhe ju suflaqe me Golden Eagle, po unë sot e kam darë mundin, se zakonisht marim kola, po me që se këtu pas ka Golden Eagle, sigurisht që do përësisja Golden Eagle. Sa për erdhëm tek makina, hëngrëm, pim kafe, jemi në top form, gati për të ikur në shtëpi dhe bëjmë mirë të nxitojmë, se është kjo ora tani që mbarojnë të gjithë punë dhe bëhet trafiku lemeri. Lemeri, po e shalla nuk na kap. Kështu që ikëm. Flasim kur të jemi në shtëpi. Desha ta bëja një ndalesë te Primarku, por dikush nuk më la. Nuk donte burri. Jo, ju do ikim, jo please, tikim ai, tikim ai. Donte Logani, u zgjua në gjumë. Lëria toti. Qyqa. Edhe nuk u kthyem ikëm, më është fiksuar ai pellushi që u kam thënë edhe një palto si kjo e zezë e gjatë, dua ta blej, po ikëm se vërtet do na vinte ora e trafikut. Kështu që po ja mbathim. Ai ka fjetur gjithë rrugës, domethënë ka bërë një 2 orar zgjum, tani që e kaluam këtu zgjua, po dëgjon ato kukullat e veta, po shpresoj që të mos fillojë lërimat. Oh, e shtypi mami. Ky erdhi me vrap për të shtypur çik kamerën. Atje e tha, po të do që e shtypi mami. Si që shikoni, kemi erdhëm në shtëpi, veshëm rrobat e shtëpis të tre. Sa erdhëm një herë, vendosëm lavastovilje, vura e në që kisha brenda në lavastovilje në përvënde dhe vendosa një dërese në mëngjes kemi ikur shumë herë dhe nuk kemi bërë asnjë gjë. I bëra petë çunit, ka ngrënë një pjatë të madhe plot, dadi na bëri kafe, edhe tani thjesht dhe po qetësohemi sepse jemi vërtet shumë të lodhur. Ajo londra të lodh shumë. Hip në një tren, zbrit, hik te, i këndej, do të shikosh të bësh sa më shumë gjëra dhe të ikën dita jashtëzakonisht shpejt. Nuk na kapi trafiku, ai trafiku i madh që kishin frikë se do na kapte dhe erdhëm mirë në shtëpi. Ky zogu i vogël nuk qau, u grim çik, po nuk qau që siç bën ndonjëherë që të lemeris fare, erdhi për qef. Edhe kështu. Dadi po editon pak fotot. Shikoni, shikoni këtu.
Pa, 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 pa. Dalë se do vi ta shikoj që ke dhe ky. U bë kurios ky. Pa, pa. Ba, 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 nuk thash baba, nuk thash po, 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 qa fotogeniku e kam atë burin. Qa fotogeniku e kjo, o qun, qa ban. Këtë shishe në ujtë, që e pak e tavolina pëse e ke lën këtu. Alo! Si, si o që mamit atë ati? Alo, mos ja thuj mamit, kisha një tjetër leopard, si ajo, kjo është si zebër, po e kisha leopard shumë bukur më theu. Quni babit, të ngjitur me babing. Edhe kështuja goca, për sot do ta mbyll këtu, po do ta vazhdoj edhe nesër këtë videon, këtë vlogun. Mas e gjeroj në një që tjetër më vëmë, po më dhe truri, po nuk është se kam në plan të bëj asnjë gjë për sot, se jam shumë e lodhur dhe dua vetëm të ri. Po për to ja që shumë të qorem dhe të heq make-upin, sa nuk e keni iden. Na tha, më kujtua tani, na tha një qunë të treni, kur po futeshim ne bashkë me karrocën. O, tha, kjo karroca është në kategorinë e Lamborghinit. Shumë komplimente marim për atë karrocën Mima, që ky do të ndroj, sepse nuk në nëzë, jo se nuk në nëzë, po është full bagajë i makinës me Mimën, dhe nuk në nëzëndu një gjithë tjetër për vetë saj, nga që është gogja e madhe si karrocë, po është shumë e bukur, më pëlqen shumë, është dhe shumë e shtrenjtë, dhe s'ka shansi të ndroj. Ere, ti ba, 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 në ma qikë të kapsi që o dhe poshtë. Në ma pa kapsi që o dhe poshtë. Të lutëm, kapsen. Dita në bajti shumë bukur. Shumë, shumë e bukur. Se në mëngjes edhe djej që pam kohën, për sot e jepi që do ishte si vrejtur, edhe me gogja air, air frynte, se do mos kënë gjithë të shësipërt, frynte u bën flokte mija, ma oqën trurin. Po doli djeli, nuk ishte vrejtur, ishte shumë bukur. Ca po bën ti? Bën bën. Tëp, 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 tëp. Dhe qik qupave jo, qupa mos bën i gabime jo. Ha, që do bësh ty? Dhe qupave jo, qupa... O, avashtë të qava. Mos bën i gabime qupa, ka mësuar të bëj jo, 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 këtu me të gisht. Po, kur i të qefje bën të gisht? Ngele aty të një. Ha, mërë. Që është dhëtë? Dhe të tregëm që qupave këto qërapet e bukre që mi ka blerë mami. Këtu ka një qunë që është kështu. Si ka njësa i bukur? Dhe nga nga tjetër lexon boj edhe ka dhe një kapele. Një gjë tjetër që kemi për të bërë është që do lajmë qunin. Se i bën flokët me gjel në mëngjes, me qenë se sot ka ditën për t'ular, vendosëm një qik gjel, që ti mbajnë ato bishtat, si për. Nga që i dalin shumë flokë të reja, edhe i hapen kështu, si që më bëhen mua, kur i kapë. Mirë më gjesi nga dita nëmër 2 e vlogu tonë. Unë e thash mirë më gjesi, po ora është një gjysëm. Edhe kisha vendosur orën e zile për të zhuar në orën 8. Binte zilja, unë e shtyja për pak më vonë, binte prap, e shtyja prap, jam zërë në orën 10 e gjysëm edhe kë ka fjetur top, se duke nga që është lodhur dje, ju kam thënë që Londra ju lodhë shumë, edhe nuk është zhuar fare natën, edhe u zhua edhe kë në 10 e gjysëm. U zhua kë që u zhua unë, se unë në koma me sa duke do kësha fjetur. Më zgjoj le për ushimi vogël, kemi ngrënë mëngjes, kemi pirë kafen, kemi bërë disa punë në për shtëpi, kemi vendosur lavatriçe, e në të lavastoviljes, akoma nuk i kemi bëshatisur, i kemi brënda, dhe kemi bërë edhe një lavastovilje tjetër për talar. Kam përgatitur drekën, do më thënë, sa bëra përgatitjen e tavës, por është akoma pa u pjekur, tani do të afus në furë, që të vijë Albani dhe të hamë të ngrotë, do më thënë, gjithmonë e bëj gatimin në rreth kësaj ore, nga që për pak rreth orës 2-2:30 vjen Albani nga puna, dhe ushimin e hamë të ngrotë, për këtë arsye gatuaj gjithmonë vonë. Vonë, këto orë. Si që shikoni kam bërë një tavë me patate të ëmbël, patate normale do më thënë, edhe limon, qep të kuqe dhe mish pule. Kam përdorur ato trashjet e pule, sepse ato më pëlqejnë shumë.
do ta fus në furë, do t'hedhe dhe pak ujë, përveç erzave, lëngu të limonit edhe vaj, do t'hedhe dhe pak ujë edhe do ta fus në furë. Po e gatuaj të kjo tepsia, që dikur më erdi me baklava, një vit kur isha 7 vjeç, mbaj mend që i kërkova mamit prindërve të më sillnin baklava nga Shqipëria edhe masollën. Edhe tepsia është ajo, sepse është shumë e mirë gjithmonë e përdor, por ajo tava e madhe e qelqit, jo qelq si qeramik që ishte ajo, mu thye nga nxehtësia, pas shumë përdorimesh, filloj të kryon të ato krisjet e veta dhe u thye pardje, kështu që derisa të blej një tavë tjetër, për përdor atë tepsi që edhe ajo është fantastike, shumë e mirë. Unë do fusat në furë, madje do ta mbështjell edhe me pak letër alumini, që të këta të avullin e vetë të bëjnë më shpejt perimet, edhe kështu goca. Pastaj do merem me lavastovilin, sepse nuk e kam, si që thash, nuk e kam hapur enët, nuk e kam vendosur ende në përvëndë. Shiko që ha bën këj, s'më lë këj t'i bëj punët. Këj mori robat e veta. Jo. Mori robat e veta, i futin e lavatriqe. Gjen roba atje tek krevati edhe i fut në lavatriqe. Nuk do t'ja di janë të lara apo janë të palara. O t'jo ka shenë o zotë Logan. Tare se ke një qime të mamit. Bo. Falit i këtë cupave. Edhe pak do t'ave në gjumë se i erdi ora e gjumit Logan. Qesh për do flesh tani. Më në fund t'i doli ai dhëmbi i qenit këtu për para, i plasi, do me thë, se gjatë saj kohë kishte gati një muaj që e kishte të ejntur, edhe i duke i pjesa e bardhë dhe dhëmbit nga brënda, po më në fund i plasi, doli, nuk pati ndonjë shqetësim këto ditë, shyshur zotit, ishte shumë mirë. Mos është të patë se është mbaruar lavastovilja. Këte lavastovilin që kam, e kam vendosur që mbrëm, me enët që më duhet i vendos në përvënde, prit. E vendosa, gjithmonë e shtyp Logani për ta vendosur në punë, dhe kur ajo është gati në përfundim, ky zotria vajti e fiku, unë ndeza për sëri, nuk e di se çfarë ndodhi, nuk e mori atë procesin, a nuk e vazhdoja, nuk e kuptova dhe u detyrova ta nisja edhe një herë nga e para, ti bëja një reset dhe ta nisja nga e para, kështu që këto enët që janë brenda janë larë dy herë, se kështu është kur ke bebe në shtëpi. I hedhim pa fare ujë. Se më kujtua kjo mua, tepsia e baklavas, juve keni akoma baklava në shtëpi? Se zakonisht neve janari nga gjente me baklava në për frigorifer, akoma se kishim baruar. I pim edhe vitaminat për sot, ky po pi këtë multivitaminën e vetë, që e bëri, shqyqy që nuk e ka fshon këtë, nuk në shiko kënë juve mirë aty. Këtë që e ka marrë në Shqipëri, kam akoma, këtu. Ndërsa unë për momentin, vitaminat e mija janë këto të thjeshtat nga buci, vitamin D. Për para kësaj, kisha vitamin B12, të cilën e piva e përfundova dhe pash gogja rezultat në trupin tim, sepse në fillim ndjesha shumë e këputur, shumë e lodhur, shumë përgjumësh, çdo ditë njësoj, dhe pash kuqa rezultat në... Po nuk do rihapur bufeja.
Fillova të ndihesha më mirë, më energjike dhe pasi përfundova 12 nisa këtë dalë, ika në Shqipëri, nuk i mora me vete ilaçe sepse nga që aty do pija dhe ilaçe për shmundën dhe nuk doja të bëja shumë gjëra, pi ilaçe, pi vitamina. Unë gjithmonë kam qenë tip që nuk kam preferuar të pi ilaçe. Okej, vitaminat janë tjetër gjë, por nuk doja, mendoja se po e ngarkoja trupin duke pirë ilaçe, duke pirë edhe pse unë dy shumë pak gjëra piva për hundën. Kisha sprayn edhe veç ato kokrat në fillim fare, ditët e pare, po thjesht në mendjen time u fiksua që lëri vitaminat, hajde nisi ku të vish. Edhe fillova përsëri me dën, por kam edhe një tjetër që është hekuri. Edhe mbase do t'i pi bashk. Një në mëngjes, një në drek ose diçka e tillë. Vitamin D dhe hekur. No. Kur ti mbaroj kjo Logani, do shkoj do ti marr një tjetër. Nuk e besoj që këtu do ketë identik si kjo, po s'ka problem, mjafton që të jetë një multivitamin, edhe po kam në plan t'ia vazhdoj. U të ke që në zëmroj me ti, u të surjoj me ti. Po, që ta dini ju çupa, këto janë ato që për e thoshim. Kam për të ndërruar qerçafët e dhomës time. Bëja qikë shumë qikojnë qupat. Bëja qikë të shikojnë pak qupat, si e bëndi. A ti të qupat. Bëja qikë. Jo, jo të gaj, jo të gaj. A ti të qupat, bëja qikë. Bëja qikë të shikojnë qupat. Jo, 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 jo. Bëja qikë. Logan, ha. Si doj. Sa po më razilja, më erdi kjo pakoja, që është shumë e letë, dhe nuk e di se qa është, dhe ndërko pash të kdera që postirë, një postirë tjetër më shtelën edhe këtë. Nuk kam dëgjuar një zile, janë disa postira që nuk i bjen ziles për jashta, po ka një qeles që e hapin vetë, vinë të të dera trokasin, dhe në gjofse unë kam televizorin me muzikë, jem duke folur në telefon, ti jem duke gatuar me aspirator, në desu nuk e dëgjoj fare, dhe nuk e di se çfarë mund të ketë. Në qofse ka bashkëpunim, kam përshtypjen që kjo duhet të jetë, ose ndoshta të dyja janë bashkëpunim, po do t'i shikoj pak. Okej, këtë do t'o tregoj tek videoja tjetër, sepse është bashkëpunim dhe do disa detaje për xhirim që kam rënë dakord me faqen. Ndërkohë, të hapim këtë tjetër që as këtë nuk e di se çfarë është, por nëse është edhe kjo bashkëpunim, të shohim njërë se cili bashkëpunim do jetë, se nuk e di. Kjo është bashkëpunim. Ua, Logan, që në ka ardhur! Ua, Logan! Oh, wow, Logan! Mere këtë kutin të t'i zemë? Tani, kjo ka një histori. Porosita dy gota të tila është gotë. Porosita dy të tila i bleva vetë, do më thënë, nuk është bashkëpunim. Dhe nuk e di pse, si ka mundësi që gjërat që mua më pëlqejnë ekstremisht shumë, ose do humbin, ose do thyen, ose do prishen, ose nuk e di, do të ndodhi diçka pa tjetër, gjërat që më pëlqejnë shumë. Dhe ajo gota, që kisha porositur dy të tila, i kisha lën gati në paketim të njëjtë me erdhen edhe ato, si kjo, edhe kur do qëroja, pa dashi e shtyva njërën në dorë, e theva, u bëra, nuk e gjirova, se s'me erdi më për ta gjiruar, u bëra, më erdi shumë kej, se më pëlqente shumë, pra da, jo se ishte fundi botës, se ja, e porosita një tjetër. O Logan, o përëndi, më dhe më truri nga zhurmat, më dhe më truri, si a bërë edhe që kanë për 5 fëmi. Mos bërë zhurëm të lutem, los pa zhurëm. Shikoni që ka marrë, sa hapa la Rostovilje, nuk? Ka marrë këtë që bëj qaj edhe këtë. Dy gjyra që do është tim trur, jo, zoti math, jo këto. Do t'i fshej, atë gjë do t'a jetë në plera. Dhe, u mërzita shumë atë ditë, nuk e gjirova, por rësita direkt një tjetër dhe ja ku është. Ose, pukur që është të zotë cajnë, pukur që është të zotë cajnë, pukur që është. I gati ta shikoni? Imagjojnë të më thyë edhe kjo t'a shi. Është një gotë vere. Unë asun as Albani nuk pir verë, po më pëlqeu gota verës për të pirë kola, për të pirë ujë, për të pirë amit, për të pirë çdo gjë tjetër, ose ndonjë prosecco, se prosecco edhe e pim ndonjëherë. Po shumë e bukur, o zot, shumë e bukur.
Paska, më duke se do kishte ca të gërvishtura, por jo, që nga si kushra, sigurisht ka nevoj për të larë. Tani, është identike me tjetrën, ose do ta marrë edhe atë ta krahasoj, sepse nga dy që porosita, theva vetëm njërën, edhe porosita edhe këtë tjetrën që ti kisha përsëri, se të dyja. Dhe shumë e bukur. Shumë e bukur. Ja, të vëmë të marrim edhe tjetër në guzhin dhe të tregoj. Ose jo, po ju marrë dhe juve në guzhin, të tregoj atje. Që tregoj edhe tjetërën, me kujdes të matë që të mos të thyej. Kjo ishte nga seti i parë, do me thënë. Shumë të bukura. Shumë të bukura, madhësin e pas ka njësoj, se nuk i porosita në të njëti në dyqan pra ndaj, po që mos është njëra me madhe, apo jo. Si njësoj po me njërë. Shumë të bukura! A këtë të nga feeling të nga brënda. A dhe kjo. Shumë të bukura. Këta janë gotat e mia të preferuara. Dhe për shembull ta provoj ti hedh ujë që ta shikojmë si do duket. Shumë gjë e veçantë. Edhe këtë tjetrën. E mbusha më shumë që të shohim të trëndafilin brenda. O zot. Tani, ju që më ndiqni prej kohësh, e dini se sa e fiksuar jam unë për gota, për filxhan, për gjërat e tila. Shumë e fiksuar, edhe sigurisht që sa i pash këto do t'i blia. Ta dërë, tani. Qa ke zemër? Prapëre, ka rënë një 30 herë sot dhe vetëm qanë, se kur bie, do që t'vete t'a përfunë. Dajë, nëse kemi punë të ashtë. Hajde shpirë, hajde dashurri. Dhe pra, u që nga mamë. Mama, ty një shërove direkt. Që në ndim se, po të mami shërove direkt. Dhe, atë që mu thyë, mos kujtoni se edhe në plera, shikoni se qaj bëra. Këta e ngula këtu. Lullen, të kjo. Ma një plant, që në hangelur e shkryta kaqë. Dhe pjesën tjetër të gotës, do më thënë gotën e plot, pjesën tjetër të gotës, o zotë. Kam vendosur këta avokadon, që është gogja e madhe. Kështu. Logan, më duket se erdi qik dadi jotë. Erdi dadi. Djali ti mi erdi dadi. Kush dadi? Shpite me vratë, po lërat e se stopova qikun tani se po flisja, i kse erdi dati. Po shë dati, shpit. Dati! Kësht? Ha? Kësht dati? Kësht? Pse da sta është tani, unë e di se kësht. Dati! O, pëse bën kod? Pëse bën si kërës të pa? O, të keqë, njerë dhe dadi këtë tani. Tani gjithë në bazë të të ndorri me dadi të. Po që dadin? Sot më ka puthur tër ditën. Sot më ka puthur rrit birë tër ditën. Do qadrën? Ka t'i lëma të qadrat ato në bërë, po nejse. Dadi, shiko që a mërdi mua? Të e pike, prishe prapë. Jo, man. Sa për e thash që e theva pa dashi dhe të regova që kësa i dash një jetë të re. Këtë punë kanë këta deri në darkë, sa të flëngju. Shva përë. Nga të rrë. Thank you.
copyright. S'ka lek. Tashti, neve bëm nga një kafe, hëngrëm drekën, tavë, qënë një pëfle gjumë, e vori dadi në gjumë, bëm kafet, pëpim kafet dhe unë duhet për tjetër të editoj se kam video në pa edituar, e njësa vlogën, bam, dy vlogë resht, edhe më duhet të editoj të kaluarin, edhe kam shumë gjërat e tjera për të bërë, për të merrem njëherë me editimin, tani që logam pëfle, se pastaj nuk më lë. Në momentin që unë ndes laptopin për të edituar, ai është patjetër aty ngjitur që të shtypi çdo gjë, çdo buton të laptopit ose të fillojë lërimat se unë nuk e lë që të shtypi. Dhe do përfitoj nga rasti, meqense ai po fle, unë direkt ndes laptopin dhe të nis editimin.